Komuna e Ulqinit gjatë këtij sezoni turistik nuk ka pasur probleme të theksuara në furnizimin me ujë, falë dhe situatës së favorshme hidrologjike, tha për televizorin të UTA drejtori i ndërmarrjes së ujësiellës kanalizime Fuad Haxhibeti. Shpenzimi i ujit gjatë sezonit është disa herë më i lartë se në pjesët e tjera të vitit, por në krahasim me sezonin e kaluar, shpenzimi ka qenë 20% më i ulët, çka tregon për një sezon me më pak turistë se një vit më parë. Sa i përket furnizimit të ujit të pijshëm, probleme kemi pas, mirë po në asnjë moment kemi pas probleme të tilla që sistemin se kemi pas na mi udhëheq. Pra me fjalë tjera ne kemi udhëheq sistemin, e jo sistemin neve, edhe pse kish një haxhes shumë më madhe në krahasim me periudhën jashtë sezonit, sepse ne jemi një qytet i cili ka 20.000 banore, gjatë verës shndrohet në qytet që ka mbi 100.000 banor dhe faktikisht kur i haxhesa dhe ujit më madhe. Mund të themi se karakteristikat kryesore, domethënë në krahasim me vitin e kaluar ka qenë sepse kushtet hidrologjike kemi pas pak më të mira, kemi pas rreshje, dhe faktikisht mbas analizave tona dhe mundësive tona mund të themi se 20% kemi pas haxhes të ujit më pak krahasimi me vitin e kaluar. Pra në këtë moment ne pas janë edhe në këtë moment ne kemi faktikisht edhe 3 pusa që mundën na mishlun në funksion me bajnë pas nevojë për ujë shtesë. Pra shumë mirë na sillet burimi i Klezës, kemi përfituar paksa edhe me burimin i Millës që i shlu ky sistemi edhe faktikisht mund të themi se kemi një sistem stabil. Nga sistemi regional marrim ashtu si edhe vjet 40 litra sekund, që kemi me kontratë gjatë kushtit, kurse në korrik kemi marrë 25 litra sekund. Me gjithë furnizimin e rregullt, jo gjithçka ka kaluar pa probleme. Kjo kryesisht si pasojë ndërprerjes së energjisë elektrike, për çka më së shumti kanë vuajtur pjesët e larta të qytetit. Kemi një mungesë sa i përket stabilitetit. Ne kemi një rezervuar i cili ishi bamu në viteve 60, domethënë për zonën e lartë, ku ka 2000 metra kub, kurse zona ulët, zona kryesore, këtë na vjen neve uji, nuk kemi rezervuar. Domethënë mungesën e energjisë elektrike ne më herë anin qytetarët tonë, pra ata furnizues. Dhe faktikisht që mund të them dje, për shembull, kemi pas vritje nga kalaja nga një pjesë të ndër zonat, siç është edhe zotni Kamermani që e ka shpinë edhe këta që janë pak më nel mbi 40 metra nalësi mbi detare, ku kemi pas mungesë me furnizim të ujit, për arsye sepse na ka ra tensioni rrymës, domethënë shkaku kryesor ka qenë energjia elektrike, mirë po do të dihet se na kemi burimet në periferi të komunës tonë, domethënë atje ku sepse kemi pak edhe probleme me qytetarë kur i them nuk kemi energji elektrike, ata thonë na ku kam shtëpi. Pra kryesore kemi pas problem me Lisnabori dhe me Klezën. Ishte duke ra, sidomos nga 10 ditë e fundit është duke ra tensioni dhe faktikisht jemi të detyruar që t'i fikim pumpat një orë për arsye që mos na ndiqin. Ndërmarrja e ujësiellësit akoma vazhdon të gjendet në probleme financiare të shkaktuara nga borxhet e grumbulluara për pagesën e kontributeve, të cilat gjatë këtij viti janë duke u paguar me rregull dhe dinamika po respektohet, thot Haxhibeti. Pastaj përket situatës financiare ne kemi të vështirë për arsye sepse ne kemi haxhesa shumë të mëdha si mos në energji elektrike, mund të them se për muajin 7 për shembull faktura e energjisë elektrike ka qenë 38.000 euro. Domethënë ne jemi haxhues më të mëdhenj në energjisë elektrike në komunën e Ulqinit. Kemi edhe për sistemin regional mbi 16.000 euro, kurse kemi edhe kontributet që jemi të obliguar. Deri tash sa i përket për vitin kalendarik 2019, jemi përmbajtur, domethënë kryesorja gjaja parë që paguam është energjia elektrike, sistemi regional, domethënë atëherë çana metën atëherë dam për rroga dhe për kontribute. Mund të themi se jemi me sa i përket rrogave kontributeve kemi da pjesën e parë të korrikut. Tash kemi edhe pjesën e dytë ndaj punëtorëve, kurse edhe mundohemi me pagu edhe disa obligime qysh më herët, të cilat kemi pas për haxhes pareve të rrugave, si thonë, kur jemi duke da në faza. Dhe momentalisht nuk jemi keq, mirë po ndihmi shumë i gjatë dhe mundohemi që të rumë pak mjetë, sepse ish dash edhe me investu paksa, kemi bërë domethënë kemi ble vjetë si mjetë, kemi ble 2 pumpa, një pumpë kemi marrë për burimin e Klezës, cilat i kemi pas qysh viteve 70, ajo ka kushtu ka 14.000 euro. Ajo nuk ishte një mjetë shumë të mëdha për ujësiellës të tjerë, por mirë po për ne kur e ke haxhesa të tjera, atëherë duket shumë. Edhe kemi marrë një pumpë për pumpë qytetit, domethënë pumpën e pazarit, kemi bledh aty një pumpë, për arsye se kemi pas vërejtje për qytetarëve kanë qenë të mosshme, janë nis shumë, kanë qenë kuzhinetat edhe kanë haxhu energji elektrike shumë më tepër se sa ata tre. Këtë ndërmarrje së shpejti e presin edhe obligime të tjera, pasi Komuna e Ulqinit ka njoftuar hapjen e tenderit për investimin prej 20 milion euro në rrjetin e ujësiellësit, ashtu si dhe tenderi për ndërtimin e kanalizimit në 5 lagje të qytetit, i cili tashmë ka përfunduar, edhe ky do të jetë i karakterit ndërkombëtar dhe realizimi shpresohet të fillojë nga viti 2020.